Shqipëtarët sot nuk kanë makinë për shkum vendngjarje. Sigurisht. Po ta them edhe një herë, un kam parë që shefat e komisariateve nuk kanë makinë, nuk kanë karburant për. Nuk kanë karburant, shefat e komisariateve në vendngjarje kanë ardhur me makinë të loguar, oficerët e krimeve kanë ardhur me makina personale. Makinë personale që nuk është detyrimi yt, sigurisht i e bën për shkak të punës, por nuk është detyrimi yt ndaj për të ardhur me makinë. Ato mund shkojnë sot pra kanë. Arsyeja që kanë ardhur me makinë personale cila? Tashmë është edhe orar, sigurisht është i vonë, por nuk është hera e parë që ndodh. Po ka një arsye tjetër. Arsyeja se është bërë një marrëveshje nëpërmjet një firmës që ka marrë makinat me qirat policisë shtetit dhe drejtuesit policisë që do jenë me kilometra të limituara. Po të shkosh te drejtoria e Tiranës. Mbrapa drejtorisë Tiranës ke 4 ose 5 automjete të cilët në xhamin e parë kanë ka plotësu kilometrat. Pra, i ke aty, i ke ekzistent. Unë sot isha pash dhe pyetë, interesova për kuriozitet dhe thanë që kanë plotësu kilometrat pasi e kanë me të limituar. Sigurisht që rritja e çmimit të naftës. Një ngjarje më çfarë? Pra, përdorin makinat personale dhe makina personale për një oficer të krimeve kundër jetës, pra krime të vrasjes është shumë problem sepse personi kontingjenti të identifikon, të nesër ti mund të lëvizësh me familjen. Te mund të vizës me njërës të tjertë, të cilët nuk e pjesë e punës, por a i është mjeti identifikushën për ty.